Sot do të njohim një histori ndryshe në muzikë. Atë të një artisti që nuk prek skenën, por del ball për ball direkt me publikun me një box dhe një mikrofon në dorë. Do të flasim pak për fillimet, jetën si këngëtar rruge, sfidat, emocionet dhe ëndrat për të ardhmen. Ai është Bardhi. Bardhi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdhe, Bardhi, jam shumë e lumtur që të kam. Atëherë, unë doja të di se si nisi pasioni, si nisën fillimet e tua në muzikë. Fillimet e mia kanë nis në 2014 që kam qenë më spori, si kam shku në Francë, edhe atje ja kam nis në fakt. Kam pa njerëz që bëjnë muzikë kështu, edhe më ka pëlqy, edhe ja kam nis. Atje në fakt s'kam pas shumë gjana, shumë vegla, më thënë drejt, kam pas gjana këtë thjeshta, e ja kam nis. Pastaj më detyruan rrethanat, gjanat që më ndodhën, probleme familjare, u detyrova më ardhë, erdha këtu në Shqipëri. Edhe kisha bën ca leka ne ka Franca, se normal kam ne gati 2 vjet. Erdha këtu, bleva ca gjana si desha vetë mi ble. Boxi dhe mikrofoni. Do gjana tjera prapë të shtëpia. Se i kam pas prindit i kam vjetër, baba më ka vdek, po. Nanën e kam hala, edhe i po ta sistemu shtëpinë, edhe ca gjana që u dashin, materiale edhe Shumë mirë, Pastaj bleva këtë veglat e muzikës, mikrofon e gjana kështu. Edhe ja nisa avash avash. Faktikisht fillimet kanë qenë shumë vështira. Unë kur dalsha para njerëzve, për shembull, në rrugë, kur arshin njerëzit më shikoshin që drejt për drejt në sy, unë kthesha kokën si një antan. E kthesha kokën sepse s'mujsha mi po njerëzit në sy. Kurse tash, për shembull, nuk e kam problem fare, nuk më përshtypje, njerëzit më duken një lloj, se unë kam pas kënu më përpara në shkollë, kam pas kënu në festivale të fëmijës, po e kisha atë emocionin, kisha turp. Kurse sot, për shembull, nuk kam fare turp për këtë pjesë që baj. E di se i ditë punë e xerri, në punë time jam, nuk kam punë me kanë, ama ka shumë probleme gjatë kohës se unë, si thojnë, këndoj, interpretoj në rrugë, ka shumë në lloj rëpsh, për shembull, që të bezdisin, e bone, e ktheve, adin, sikur kanë shqiptarët se i kanë Të gjithë, paragjykime. Shprehjet në përgjithësi, po. Ose kur bëjmë muzikë tuja, o bane ti me knu anglisht, o bane ti me knu gërësisht. Pavarësisht se në gërësi kam nej 4 vjet edhe normal se kam mësuar diçka. Edhe gërësisht e zotëroj deri diku mirë. Si ndihesh ti kur njerëzit të paragjykojnë? Si i përballon paragjykimet? Unë nuk i në fjalëve nuk ju vë veshin. Ama bë sikur vetëm po më marr direkt, për shembull, më marr dikush afër ose tani rëbjen a gjithë kena mish e gjak, si i thojnë fjale. Kur vjen dikush afër edhe të ndajtohet direkt mua, për shembull, si person, a dhe unë reagoj, më pa e nali muzikën e i thom Qa ke? Ke, që problemit ke? Qa atë kam gja bërës. Kush ka qenë personi i parë që të ka mbështetur në gjithë të rrugëtim tëndin? S'ka, nuk kam me thonë drejtën, nuk Nuk kam të ka mbështetur askush. Nuk kam asë lloj njeri, nuk është se më ka thonë kush bane, ose më ka shty. Thjesht më ka shty kurioziteti që kam po jo shtetit edhe kam po që edhe policia i mrën. Mu në Paris kam nis mas pori bile ca këngë greke kur i këndoj, më kujtohet Parisi, se ato ja kam nis mas pori, kam këndu dhe pjesë greke. Edhe kam po, jam ndalu policia, më kanë bë video, më kanë bë edhe foto, edhe tha, për deri në momentin që ti tikush prej këtu, na nuk lëvizim prej këtu, na do rrim. Më tha, mu sa do rrish, thash, do të rri vetëm i gjësore. Sa t'ja kështu, për shembull, e zunë një vend me bë muzikë. Aty të lanë, thojnë, sa do rrish, kaq, gjësore. Ti nëse ti e të prën, kalon një gjësore ose më shumë, ata nuk pyesin më, ata vinë të marrin me gjithë vegla dhe me çat kesh, ata nuk e kanë preme, për shembull. Kurse këto në Shqipëri, këto thonë vetëm hes largo, largo, se ku më janë të i thonë, se më janë ti bërtit, sa them unë, se ku bërtit një kafshë, si thonë, hajt, hajt. Kupton? Ti the që të kanë ngacmuar në rrugë, të kanë paragjykuar, të kanë gjykuar, po unë jam shumë kurioze, vajza të nga ngacmuar kur ke kënduar, sepse ju ka pëlqyer se si ti performon, se si ti këndon. Po, ka pas, ka, normal se dash rëbje Je dashuar ndonjëherë me një vajzë që të ka ngacmuar? Apo s'ke krijuar gjë ndonjëherë? Nuk kam radhë, më thonë, bashkë mrena, se jam tip se nuk e vras menjen shumë për gjana, prandaj edhe e kam pak vështirë me ra mrena, se duhet me pas një mu njoft shumë kohë me një person që unë. Vërtet ta dua dhe di më. Do me thënë ti je tip që nuk dashuron. Pra kollaj jo. Po çfarë kriteresh duhet të ketë ajo vajzë që ti ta duash dhe të të bëj që ti ta dashurosh? Unë e, si pjesë por kam qef që ajo të jetë robi i sinqert, një gjoje për diçka që i tham që ti kena gjonat e përbashkëta. Edhe ta doje muzikën, ta doje artin, të jetë rob artist, mu unë Do doje një vajzë që të dalë të këndoj me ty në rrugë? Po pse jo, nëse ajo si ka mundësi për shembull me ma dhënë i dur mu për shembull na me performu për skena, çfarë të keqe ka, gjithë bota kanë kënduar nëpër rrugë. Pse Ed Sheeran është një shembull shumë shumë e mirë se e di këtë bota që ai e ka performuar më spori në rrugë ka performuar dhe ka dalë një nga më të mirët e botës. Je dashuruar ndonjëherë ti, Bardhi? Po normal se po dihet. E don akoma? Tash ka përfundu çdo gjë, po tham normal, kam dash një person e kam dash, po thuaj se tash dashuritë e sotit janë se thon kalimtare, edhe nuk dashuroj njerëzit kas as thellë për shembull, vetëm nëse ka qenë dikur me shikim por ose njoftë një vajzë dhe direkt më dashuru. Do me thënë ti sot nuk beson te dashuria me shikim të parë. Pak. Pak, ë? Shumë pak. Së fundmi nuk të ka ndodhur që të dashurohesh me shikim të parë. Ja, ja. U bon shumë kohës. Fare. Çfarë profesioni do doje ta kishe të dashurën ose partnerin e jetës? Po thash pra, thjesht ta doje artin, të jetë edhe ajo e kësaj fushe, ta pëlqeje muzikën, të pëlqeje çdo gjë që i përket artit, për shembull, humor, çdo gjë adin. Të jetë artiste, ë? Po, të jetë artist. Okej, ti performon në rrugë. Ke menduar ndonjëherë të performosh në koncert? E ke ëndër dhe sa e vështirë është sot që një artist edhe kam performuar në koncert. Ku ke performuar? Po, bon shumë vite, kam pas këndu me një vend në Korçë, po ka shumë vite, ka qenë një koncert i vogël. Kam performuar, po nuk ka se kam dalë, më thonë, jam publikua, a bën një video diçka. Normal se kam këndu edhe në përvene ku ka pas orkestra, dasma të mëdha. Po atëherë ka qenë tjetër kohë, s'ke marrë kush me kamera, me gjana. Po sot shumë vite. Ke dëshirë të performosh në për koncerte? Po, normal si gjithë tjerët, po derisa të arrish atë duhet punosh fort që të arrish, që të kapish koncertet për shembull, edhe ti jesh i sakt në atë punë që bën. Se e rruga e ka atë të vetën, për shembull, në rrugë performon, okay, nuk tham se nuk performon, performon, po nuk mund performosh sikur performon në skenë që je me pajisje tjera, ke kthysa, ke vene ka kufjet, ven kufje në veshën, e gjen ritmin, e kap vin melodike, futesh, intonohesh siç duhet, kurse në rrugë ta merr ambienti. Ka ca vene që mund të ketë akustik, pa ma gjithkund është e vështirë rruga, muzika rrugës. Ti ke performuar pothuajse kudo në qytetet e Shqipërisë. Po, i pjesë qyteteve, jo bash Kush kudo. qytet të ka lënë më shumë mbresa? Qyteti se e du ma shumë edhe gjithë më dojnë, është Shkodra. Në Shkodër kur shkoj, më thonë, gjithë më respektojnë. Fiton më shumë lek në Shkodër? Fitoj ma shumë lek edhe Sa lek ke fituar në Shkodër? Po, në fakt, si kam nëmëru një herë, për shembull, në ditë se sa fitoj. Unë bëj bilanc mujt, për shembull, me kap pa llogaritur shpenzime gjana, me kapi rreth 1 milion lek, për shembull, ose 800, 900, me kapi rrogë që, për shembull, se këtu në Shqipëri nuk ke rrogë në 600.000 lek, për shembull, një rrogë thjesht, 600, 700.000 lek. Edhe kur e kam bërë farë llogari unë që ta kapi një farë rrogë, se mos kem nevojë, mos jem, po tham, mi shërby dikujt tjetër, me qenë shërbëtori dikujt tjetër. Ata gjithmonë kam menu, për shembull, që unë, ma mirë të kemi punë temen, 5 lek, 5 lek, sa e vrastronin, se se jam thot jeti. Se sa do të punojsh te jeti, prapë prapë ai nuk është i kënaqur. Po. Sa fiton në fund të muajit? Po, thash, po, edhe rreth 1 milion lek mund të kapi plus minus, e din se ka ditë se nuk ec. Për shembull, sot kam një gati 4-5 orë të performu, kam dalë në herë në herë në plazh, herë të pjesa rrugë, se nuk ka pas as lëvizje njerëzish, s'ka pas Do me thënë, sot ka qenë dita jote më e keqe. preferenca. Unë se quj, se Sa quj ke fituar sot? A mund të kem fitu 20.000 lek, 30.000 lek, po nuk e quj ditë keqe, unë e quj ditë pune një lloj, sepse kam dalë të puna, unë e kam la veten, si fitova, si s'fitova, çdo gjë, çdo punë që është që mirresh me muzikë, art, edhe as sikur tregtia, as se ti bexhozi kjo. Sot fiton, nesër hum, nuk e dihet. Se herë. Bardhi, unë dua të di se cila është ëndra jote më e madhe. A, për ëndra, e vetmja gjë që më shumë se do është muzika, edhe pse jo një ditë bam edhe t'aktroj, edhe të bam edhe mirëm edhe me humor, se më pëlqejnë shumë videot kreative, videot humoristike, për shembull, emitoj Behar Merën, Ceken, shumë artistë të tjerë të Shkodrës. Do na imitosh pak? Do një tani? Po më vjen pse e kjo? Aman, aman, mor, aman, qa kam bërë, mo, qa kam bërë? Që e ke dhe aktor ti kështu? Më pëlqen. Jem e dhonëm. Po me ndonjë artist shqiptar me këtë bashkëpunoje? Me artist shqiptar, unë u bon shumë vite, nuk e maj men fix datën, po dikur kam pas shkrujt dy tonit. Edhe kam pas atëherë, kam pas, po të pas, se po ta kam parë për Greqie, kam pas edhe lekë, se kam pas punu mirë anej. Qa ke pas punu? Kam pas punu në ndërtim me vëllezërit, se unë jam vetë e pesti vëlla, kena pas tip firmë ndërtimi, kena pas mashina shtëpia gjana me bë. Edhe kisha lekë atëherë, po erdhën gjana që çdo normal probleme familjare. Kena pas, domethënë, na kanë rënë zona trona, se na kanë rënë shumë vdekje, gjë, do të s'kena pse mi përmend se Edhe i ke kem- shkrujt dy tonit. Edhe i kam pas shkrujt dy tonit se më pëlqeka si këngëtar, e kish në shef këtë si familje në ata. Edhe i po ta shkrujt, më thash jam te bë provë mi shkrujt, tash jam te donja 5000 euro, jam te llogarit tash ta bëjmë i klip bashk. E kisha llogarit sak, më dhën 5000 euro aty. Po ishte, do të thënë kam qenë, mund të kem qenë 24 vjeç atëherë. Edhe i kam shkrujt, s'ma ka kthej përgjigje fare. Te Instagrami më duket jam shkrujt në Facebook. Nuk të ktheu, do me thënë. Yes. Po sot, e ke akoma ëndër të bashkëpunosh me dy tonin? Pse jo, me ba një bashkëpunim diçka ai hip hop, për shembull on tallava ose unë i kam qef muzikën e tij, edhe ka një herë, ka një herë performoj nga gjim më tërhekun, Cila kam muzikë e shumë dy vaj. tonit të pëlqen më shumë? E vetmja këngë që më ka pëlqy gjithmonë edhe në gjë, edhe pse është e vjetër, Krenohu, edhe tjerat. Na e këndo njërën nga këto tani. Krenohu me që ato që ti i ki, se tjerat kanë me orë vet, për dikan një shumë me rëndësi, e për dikan ti ki me met vet. Krenohu me që ato që ti i ki, se tjerat kanë me orë vet, e për dikan një shumë me rëndësi, e për dikan ti ki me met vet. Familja jote krenohet me ty, problemi jem shpinën mos me jo kthy, dikush dan, gjithçka për ty e ban, ti je personi që dikon emocionon. Bravo. Do me thënë ti nuk qeke vetëm zhanër popullor, po tallava din të këndosh? Po, di. Haj herë. E ka dal dal aman aman, ja kam nis me knue, ja kam nis me knue, hajde për klea kicen, hajde, o m'ju disponue, o m'ju disponue, tararan, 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 tararan. O hajde Kjo ishte klea, hajde, basht ja marim kangës, o basht ja marim kangës. Hajde le ta kallim me këtë flat të mramjes, në këtë flat të mramjes. O janë bashku, hajde, o veriu bashk. O hajde mori klea, o s'bashku krejt me kalle, o s'bashku krejt me kalle. Faleminderit. Ua, ky ishte, do me thënë kjo ishte speciale për mua, përshëndetje speciale për mua. Sa e bukur, më ke emocionuar, tani nuk di çfarë të them. Bravo, Bardhi, je i talentuar në të Faleminderit, vërtet. faleminderit. Ti do jesh personi i parë që do ftohesh në dasmën time për të performuar. Ta jap këtu llav burrash live në emision. Okej. Okej, po do ma djegësh fare, mama, okej. Tani, ne kemi një rubrik që ti do të zgjedhësh për 3 sekonda. Rrugë apo sken? Unë un preferoj të dyja. Edhe sken, edhe në rrugë. Se pas që pas që nom, pasioni me profesionin kanë shumë distancë, i kanë shtëpiat shumë larg, edhe pa pas pasion nuk mundesh me kthy as në profesion. Kënga që të përshkruan? Që më përshkruan? Nuk ta fal. Kush e këndon këtë? Dhe Shkëmbin Ismaili. Artisti i preferuar? Kam shumë, shumë këngëtarë se më Një? pëlqejnë. Bashkë preferuar, nëse do më thonë e pëlqej shumë edhe një gjej shumë këngët e tij. Alban Skenderaj, Elita 5, Fisniket, ka sa të dush. Publik i madh apo pak njerëz që të dëgjojnë me zemër? Publik i madh, Kafe apo çaj? të dyja, Bjonda apo bruna? të dyja. Njëra. Si të dyja? Si bjonda apo brune. Si e do pra? Gocat, Gocat. si të qëllojnë, varet se kush ta merr, Dali ku dali, ë? ta merr zemrën. Deri tani kush ta ka marrë zemrën, bjonda apo bruna? Bjondet ma shumë, nga që jem edhe vetë bjond. Kanë hi floktësh. Det apo mal? Ditë, Ditë apo natë? ditë. Një fjalë për muzikën? E, muzika flet ma shumë se fjala. Tre fjalë për veten. E, i thjesht, emocional, pak i mërojtë ma din, si i distancom. Tani unë dua dhe një këngë të fundit. E dhe bëjmë diçka greke nëse ju pëlqen. Greke dhe një shqiptare. Okej. Να ξέρεις τα βράδια πως μισώ, που με τιμωρούν, που σε έχω χάσει. Θέλω να σε δω, το ομολογώ, άλλη τέτοια νύχτα μην περάσει. Θέλω να με νιώσεις, να μην με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μην με σκοτώσεις. Πες πως δεν τέλειωσαν όσα άρχισαν για μας. Tani një shqiptare. Po ti qaj hallet, e po të pysti o shoku im, a e ke pa, ashtë e bukur si s'ka qenë, më thuj të lutem, më kallzo krejt çka din për të, mi të go gjitha, ashtë e lumtur, me atë që jetën po kalon. Zemra sa e don, sa e don, ti nuk e imagjinon. Zemra sa e don, sa e don, ti nuk e imagjinon. Ma don trupi, ma do shpirti, është e mirë, ajo zemrën ma kputi. Bardhi, ishte kënaqësi. Faleminderit. Falenderoj shumë që erdhe dhe të uroj shumë sukses. Faleminderit, faleminderit. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.